Para disa ditësh, vajza e Luizit dhe Kiarës festoi ditëlindjen e saj të parë në një festë tejet madhështore. Por përveç festës madhështore, kritikat nuk munguan për veshjen e Kiarës. Dhe si gjithmonë për këtë, Kiara Tito zgjodhi që të reagojë publikisht në lidhje me këtë situatë. Në një postim të fundit në Instagram, Kiara ka publikuar një imazh nga sfilata e Chanel Pranverë-Verë 2002, duke zbuluar se pikërisht nga ky stil është frymëzuar për fustanin që kishte veshur në festë. Për fustanin e ditëlindjes së Lunës, u frymëzua nga një sfilatë e Chanel, koleksioni Pranverë-Verë i vitit 2002 për të gjithë kritikët, shkroi ajo me një dozë ironie. Duke sqaruar dhe një detaj që shumë kishin komentuar, ajo shton, Dhe jo, nuk kisha vapë, isha super rehat. Reagimi i saj duket se është një mesazh i qartë për të gjithë ata që komentojnë me negativitet pamjen apo zgjedhjet e saj. Nga ana tjetër na duhet të rikujtojmë se si Kiara ashtu dhe Luiz Ejlli janë mjaft të angazhuar me projektet e tyre si muzikore ashtu edhe televizive. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.